Drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit Dritana Goldi është marrë këtë të martë për rreth 2 orë në pyetje nga Prokuroria e Posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Pasi u mor në pyetja, Goldi nuk ka pranuar të prononcohet për mediat. S'pak prej vitit 2022, ka nisur hetimin ndaj Gollit për një denoncim të bërë nga Partia Demokratike për tenderin 500.000 euro, që sipas opozitës, Golli ja kishte dhënë kuzhinierit të restorantit të djalit të tij për krijimin e një libri me receta gatimi tradicionale në kuadër të projektit 100 fshatrat. S'pak nisi verifikimet për kreun e Fondit Shqiptar të Zhvillimit Dritana Gollin, i cili dha tenderin prej 500.000 dollarësh kuzhinierit që punon me djalin e tij për një menu për projektin e 100 fshatrave, cili kishte bërë edhe ofertën më të lartë. Në vend që qeveria dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit të fokusoheshin tek ndërtimi i infrastrukturës, furnizimi me ujë të pishëm, energjitë pa ndërprer, pastrimin, restaurimin e objekteve trashëgimisë kulturore dhe historike, vëmendja ishte tek krijimi i një menuje se çfarë duhet të serviroj për të ngrënë në këto fshatra. Që nga viti 2022, kreu i FSHZ-s nuk bëri asnjë sqarim se si doli në koston, por vetëm thuaj se libri do të jeti i konceptuar si një udhëtim turistiko-gastronomik në 100 fshatrat me një format mix mes një libri kuzhine dhe një guide turistike në versionin print dhe online, ndërsa dokumentari do të coptohet në 12 seri. Dyshimet për shpallin e fituesit të tendrit janë për një qark të shkurtër, mes drejtorit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit Dritana Golli dhe shefit të kuzhinës Alfio Rotani. Ky i fundit është administrator dhe ortak kryesor i kompanisë Mascarpone, fituese e tenderit, ndërkohë që ka punuar për restorantin Bedouin Beach and Bar në Hamallaj të Gjirit të Lalzit në Durrës, në pronësi të Fladia Gollit, i biri drejtorit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit Dritana Golli.